Një polic serb u vraj, një tjetër u plagos të ejtëm pas mesnatë në Loznisë të Serbisë. Autori vrasjes dyshohet se është Faton Ajrizi, i aratisur nga burgu i Smrekonicës që nga 6 korrigu i cili tani është në kërkim nga policia serbe. Fillimisht autori dyshuar u tha se është Tartan Ajrizi, vëllai i Fatonit, për shkak se në vendin e ngjarjes është gjetur një pasaport të lëshuar nga autoritetet e Kosovës me emrin e Tartan Ajrizit dhe një dokument tjetër gjerman identifikimi. Por megjithatë, këto pretendime i ka muar jati Muhamet Ajrizi pas vizitës së Kanal 10 në banesën e tij në Skënderaj. Ai prapa kamerave ka hedhur poshtë pretendime se i përfshiri në këtë rast është Tartani, pasi për të njëjtin ka thënë se ndodhet në Gjermani. Babai i Faton Ajrizit, Mustafa, deklaroi për Kanal 10 se i përfshiri në vrasje në Serbi, pra është Fatoni dhe jo vëllau i tij Tartani. Pra siç kanë pretenduar autoritetet serbe, pasi ai tha se ka biseduar me djalin e tij Tartanin dhe ai ndodhet në Gjermani. Një gjë e tillë përmes telefonit është konfirmuar edhe nga vëllau Tartani, i cili ka thënë se dokumentet e identifikimit janë vjedhur nga Fatoni. E njëri nga personat që e ka shoqëruar Fatonin e që dyshohet se është taksisti, është i arrestuari i parë nga autoritetet serbe. Prokuroria themelore në Loznice ka ndaluar taksistin për 48 orë. Vozitësit të vëturës nga cila është tën hë pikma, i është caktuar masa ndalimit për 28 orë nga Prokuroria themelore publike në Loznicë, për shkak të dyshimit se ka bërë veprën penale kalimi ilegali kufirit shtetror dhe trafik me njerës. Ministri i Brendshëm Serb Ivica Dačić, i cili ka deklaruar si një dyshuar, është arrestuar në Bjelin, pasi e ka transportuar të dyshuarin për vrasje të policit në Loznicë. Pas ditën në Bjelin, në bashkëpunim me policinë e Republikës Serbe, është arrestuar Zpikra, i cili dyshohet se ka organizuar transportin e vrasësit nga Preshevë për në Loznicë. E për rastin ka reaguar edhe kryeministri i vendit Albin Kurti, i cili në një konferencë ka thënë se nuk ka informacione shtesë për këtë rast, derisa ka kërkuar që ky rast të mos politizohet. Po ato informacione që i përmendet ju, i kam marur edhe unë sot në mëngjes, nuk kam diçka shtesë, por organet tona të sigurisë e të rendit po i grumbullojnë informacionit dhe ju kisha lutur që për cjellni me vëmendje në orët në vazhdim. Ndryshe, sot në orët e para të mëngjesit të sotëm në pikalimin kufitar në Loznisë të Serbisë pranë kufirit me Bosnjë-Hercegovinën, pasi policia ndaloi për kontroll një vetur të markës Mercedes, brenda të cilës gjendeshin dy persona, i dyshuar i doli nga vetura dhe shtiu mbi një polic serb që e qëlloi në gjoks dhe nuk i mbijetoj plagve. A i gjithashtu shtiu edhe mbi një zyrtar tjetër policori cili mbeti i plagosur kurse i dyshuari është larguar nga vendin gjarjes.